Me rikthimin e reshjeve të shiut për banorët e shumë lagjeve dhe rrugëve dytësore në qytetin e Durrësit, kthehen dhe problemet me rrugën. Adrianet në vimësi ka ndjekur gjendjen e rrugëve dytësore, mes pallateve apo rrugicave, dhe ajo çfarë shihet si e përbashkët është mungesa investimeve në to, për gjendjen e rrugës, mungesën e trotuareve dhe për hapësira të gjerpërta, asgjë bëhet fjalë. Me kamerën tonë jemi ndalur sot në rrugën Isuf Ferra, në lagje me numër 7. Në të cilën vjen qartë prezenca e gropave. Uji dhe balta janë më të zakonshmet në këtë rrugë sipas banorëve. Ata shprehen se kjo gjendje vazhdon e tillë prej vitesh dhe askush nuk kujtohet për të. Shive. Ka të kalon. Prej sa vitesh është në këtë gjendje? Ëh? Prej sa vitesh është në këtë? Qysh kur ka qenë lëftar koka? Që ka bërë lëftar koka? Është dhënë një fond për këtë segment rrugor? Zgjia. Nuk keni informacion. S'kemi informacion. Ne kemi informacion vetëm që heqim nëpër gropa. Ja, unë s'kam bëjë ja për këtë rrugë, se unë kam rrugën e një matalë, për këte ja. S'kam, duhet bëjnë ta këte, unë këtu s'kam bëjë ja. Në pëllë realitetin. Po që është prish o prish. Kallëm nga i herë këte që kemi punë, këte, dhe është gjë graba, njerë makinat. Kjo rrugë fletë vetë, s'kam nevojë të kasë unë apo të gusht tjetër. Pas qyra kjo është. Të simë për ullëtarë, të simë për ato mjetët, defektet t'i apin herë pësere nga gropa, jo grushti, jo gjineta, jo kjo. Në fjallë këtu, me sa di unë, ka vite që s'kanë vëndorë. Gjena asë njëre nuk është reguvarë. Prej 15 vitesh? Që kam qenë unë këtu. Asë njëse është reguvarë. Që ka qenë të rëkuvarë. Kejtë shumë është në makinë e për njërë. Shumë kejtë është berë. Këtë e latë e kanë rëguarë. Kurse kjo që atje ma dhanë, edhe i këtu kështu ka qenë, tërkohen. Panorama këtyre rrugve është e njëjtë, ndërsa zgjidhjet mungojnë.